motra dhe vlezër, të nderuar shkupian. Unë mendoj, thank you Henk, thank you. Unë mendoj se momenti I volitshëm është dhe ne gjithë bashku, ashtu si që po thuajnë të gjithë miqt dhe vlezërit tonë, Kosova, Shqipëria, Amerika dhe Evropa, ka ardhë momenti që të ndalim këtë zullum që po bëhet mbi shqiptarët, dhe sidomos mbi shqiptarët shkup. Unë besoj se gjithë shqiptarët me datën 11 do t'japin një votë fuqishme, jo kundër një partije, po kundër hajnave dhe kriminelve të BDI-s. Kundër rezilave dhe depsëzave të cilët nuk kanë din asiman. Unë mendoj se të gjithë bashku do t'i bindim për këto ditë që na kanë ngel të gjithë vlezrit dhe motrat tona, sa ata janë të vdekun, s'kan asnjë farë force, guximi I tyre ka marrë fund. Besoj se me këtë votë që do t'ja jepni Partisë Demokratike Shqiptare dhe mua, unë ju premtoj që në muajin e parë qeverisjes ligjin për amnesti dhe shprazjen e burgjeve prej shqiptarëve. Ju premtoj se rastet e randa, si që janë Mostra, Kumanova dhe Sopoti, do të shkojnë në rigjikim dhe të gjithë këta gjykatës, të cilët kanë bë krim mbi shqiptarët, nuk do të mund më të zgjidhen kur gjykatës. Unë ju premtoj që nëse bashkërisht arrijmë që të fitojmë votën e shqiptarëve në muajin e parë, do të ketë liç për falje të gjitha borxheve që I kanë shqiptarët shtetit. Mos I ndëgjoni ata, se ata tashmë nuk kanë forcën të mbrojnë asë një mizë e jo më shqiptarët. Nëse ju thuajnë filozofat e BDI-s se si ju do t'i falni borxhet dhe mund të krijoni gropa të mëdha në buxhetin e shtetit, do t'i thoni se drejtuesit tonë nuk do të hanë një biftek 82.000 euro. Mashtrues, të korruptuar dhe të inkriminuar. Neve e pranojmë se kemi borxhe ndaj këtij shtetit, po borxhet tona janë 25 euro për rrymën, 15 euro për ujë, 10 euro për dënimin e policisë, 20 shumarit. Po sa na ka borxh neve ky shtet? 1.700.000.000 euro pe buxhetit shtetit duhet vinte shqiptarët. Dhe këtë do ta bëj PDSH-ja dhe udhëheci I PDSH-s nëse gjithë shqiptarët I japin mbështetjen. Unë mendoj se nuk ka udhëheqës tjetër shqiptar që më shumë ti është përkujdesur për Shkupin. 2 herë kam qenë deputet Shkup dhe këtë herë prap përkujdesja kryesore imja do tjetë për shqiptarët Shkup. Ju kërkoj ndjes se shoh se është shumë ftohtë dhe ju falenderoj sinqerisht nga zemra. Rofshi urime fitoren. Falenderit.